Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Simia u pajkove të fundit ka qenë fokus të medias dhe publiku duke u shëndëruar një personazh të dashur dhe me interes. Së fundmi, këngëtarja ka publikuar një bashkëpunim muzikor me Ron Zaitin, këngëtarin e ri nga Kosova. Dyshja dukeshin të afërt me njëri tjetrin dhe në videoklip, por si pas tash e themeve kjo afërsi ekziston edhe në jetën reale. Dyshimet për një performancë mes tyre i ka shtuar edhe fakti se dyshja janë parë bashkë në festivalin Unum. Si pas të pranishmeve, artistët targëtoheshin me njëri tjetrin dhe si që shihet edhe në videot, tregojnë mjaft afërsi dhe si pas tyre, ata kanë shkëmbyer edhe puthje. Thank you.